Po është ashtu një atmosferë, mbrenda është një tunel 500 metra. A e kolla tunel era? Unë e kom lu, në atë kohë kom lu, mos të them 20 lojë kundër tynve, mas pak të mirë po duhet vetën të motivojna. A mendon që do të ketë incidente? Unë e shpresoj se jo pishoj marrëdhënie tash të mira mes federatës, dy federatave, ku po falenderon që mikpritja ka qenë në Shqipëri fantazi. Po, a beson që do t'jetë mikpritja njëjtë edhe nga ana e serbe? Se jo, ne ke tregojnë kulturën e të në sportive, sikur na që kem tregu. Tifozët shqiptarë do të mirë po prapë se prapë. Qenë prezent. Futbolli është futboll, mos të përzime politik, të shkojmë atje, të tregojmë, të luajmë si burra, jo si këtu. Agresiviteti, gjithçka të jetë nivel të lartë dhe të dallë me pika nga ajo ndeshje. Interesant, veç më shtu këtu për shembull mund të ndodhë diçka tjetër, për shembull siç ka ndodhur në për disa klube të Evropës, për shembull kur kanë qenë ndeshje të rëndësishme, sepse dihet që përfaqësuesja do të shkojë 2 ditë, një ditë 2 më herët e mbrëmje si do ta bëjnë gjumin, sepse mund të jenë zhurmë me gjujt këto fishekzare gjana që me shqetësu mos miliona dhe me pushu si duhet futbollistët e Shqipërisë. Gjë që ka ndodhur shumë shpesh edhe nëpër shumë vendet e Evropës. Do të thonë tifost kanë bërë zhurmë me këto mjete piroteknike, me fishekzare me gjana që deri në mëngjes. Ka ndodhur shumë shpesh, por shpresoj që nuk ndodh. Po. Farok, mendimi juaj? Realisht nuk është e çuditshme sepse unë mendoj që serbët e shohin si lojë vendimtare për kualifikimin tuti, edhe ata kur e kanë interesin e vet, shumë pak ju intereson ç'u ke priti, edhe shumë pak ju intereson çka ka ndodhur në Shqipëri. Aty ne ju intereson me fituar të 3 pika, me dalë me rezultat pozitiv, në mënyrë që me kualifikuar, sepse ne kemi thënë edhe më herët, favorit është Anglia, vendi i dytë ka mu ditë mes Serbisë dhe Shqipërisë. Me qenë se në ndeshjen e parë dështuam, realisht në shtëpi, nuk fituam. Si jem konkurrent me Serbinë, jem me Latvinë. Ja, nuk mendoj që Latvia. Po që ka tregu Shqipëria, nuk jem konkurrent me Serbinë. Mund me qenë një lojë dot, po nuk mendoj që është Latvia kundërshtari barabart me. Kjo është me Kaxhasa Shqipëria atë. Po nuk mundesh me thonë nuk mundesh me thonë një humb gjase për derisa mundesh edhe ti më shku me fitu në Beograd, se kemi fituar edhe kush ka ndodhur më nuk që nuk mëna me fituar, nuk do më thonë që do më shku më dërzu tash. A janë vështërsuar gjasat, janë vështërsuar normal, nuk diskutohet. Edhe pas barazimit këtu me Serbinë, po tash edhe ndeshjen e dytë me Latvinë, rezultat baraz që shumë pak dikush e ka prit, ndoshta mos tham që nuk e ka prit askush një barazim, gjithë e kemi prit një fitore të Shqipërisë. Megjithatë, do ketë një stadion shumë i nxehtë, uroj që nuk e di saktë do të jetë me publik as do të jetë, po çush do të jetë, mendoj që ai stadion